Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare Televizion. Do flasim për një temë e cila duket sikur s'ka lidhje, sikur ne nuk kemi lidhje me të. Në fakt, nuk ka të tashme pa të kaluar, dhe sidomos të ardhme nuk ka pa të kaluar. Andaj do bëjmë një rikthim në të kaluar në 26 majt të ca viteve më parë, të 96-ës, të ca shumë viteve më parë. Do e bëj këtë me një personazh të rëndësishëm të politikës në Shqipëri, po jo vetëm të politikës, të ushtrisë, të mbrojtjes, të integritetit, profesionale dhe njërzorë. A i është Zoti Shaqir Vukaj, ishë ministri i mbrojtjes në kohën e qeverisë e pajtimit kombëtar. Mirë se keni ardhur, Zoti Vukaj. Mirë se gjetë. Ne kemi qenë bashkë për të rikujtuar Bashkinë Finon, ca kohë shkuara, por sot jemi jo thjesht për të rikujtuar, por për të kuptuar më shumë. Në atë kohë ju po punonit për librin, i cili tash më doli, është ky. Libri i Zotit Vukaj, e gjeni në çdo librari, është kudo? Besoj. Është kudo. Është nga Gjakosja e Shkodrës, pranver 91, te Përgjakja e Shqipëris, pranver 97. Kujtime, fakte, dokumente, ditari si Ministrë Mbrojtje. Është shumë e rëndësishme që çdo njëri cili ka pasur akses në dokumentat shtetëror apo në institucionet shtetërore të mund të tregoj në mënyrë profesionale dhe të ndershme historinë e tij. Këtë ka bërë Zoti Vukaj. Zoti Vukaj, është voluminos, është i vështirë kjo puna. Si u futët për të dalë këtu ku dolet, një libër me shumë volum, një libër me shumë volum, me dokumenta. Unë e kam lexuar në një kohë të shkurtër sepse doja të vija në promovim, po duhet i rikthehem prapë me gjithë shënimet që kam marrë sepse ka shumë gjëra ku duhet të ndalosh. Shumë kam thënë para thënje që çdo njeri ka kujtimet e veta. Dhe kujtimet janë një pasuri e madhe në jetën e çdo njeriu. Për më tepër, atyre njerëzve që në momente të caktuara kanë pas role të veçanta, siç e thotë edhe Zoti Doklën parathanin në syrin e ciklopit. Dhe në këtë kuadër, me qenë se unë, gjithë jetën time kam majtë shënime, cilat i kam mërujtë, pavarësisht se me mendimin për të botuar një ditë apo jo, por në mënyrë të veçantë, në periudhën e qeverisë pajtimit kombëtar, unë kam qenë ministër mbrojtje, kam majtë ditar të rregullt çdo natë. Po them çdo natë sepse shumicën e kohës unë kam fjetë në zyrë në atë periudhë. Dhe natën vonë shkruajshin ngjarjet e ditës. Duke ndjekur edhe këshillat e një miku tim, një gazetarit në ruar, i cili më tha njerë, është mira me i lanë të shkruara këto, sepse pas taj do shkruj ma shu si qdim ne, dhe si shponohë faktikisht sot që letëzojmë, dëgjojmë gjana të quditshme, për ne të paktin që i kemi jetu, të pabesushme. Kështu që përëndaj shërben këto për të rikëthyër, këto do bëjmë në bashkë sot, do rikëthemi. Por, shërben edhe për një arsye tjetër, apo një qëllim tjetër. Të mirë, sigurisht, që të mos harrohen. Sepse, po u harrohen, ekziston rrezikut për sritën. Sigurisht jetojmë në kohë krejt tjera, Shqipëria është krejt ndryshe sot, por ama rreziqet për të ndodhë gjana të tilla në forma të tjera, sigurisht, ekzistojnë. Shqipëria është kaq ndryshe sa është e panjohshme me atë kohë kur ishit ministri i mbrojtjes. Tani ministri i mbrojtjes është, kush është ministri i mbrojtjes tani se po haroj? Niko Peleshi, po. Niko Peleshi. Po merë e mëndë, sa të pa... Jo, nuk është e parëndësishme e tjeshtë Ministrin e Mbrojtjes në Shqipërinë e 2022-shit, por nuk bjenë së, më thëmë, si që është 97-a. Ndjesë njërë, se nuk më lejohet, si gazetare thëmë kush është, po nuk më ka qëlluar të kemë bëj me Ministrin e Mbrojtjes këture viteve. Ju e një Ministrin e Mbrojtje në një kohë të jashtë zakonshme për Shqipërinë, dhe keni ngellur si një nga figurat referuse, për gjyra që unë po i përsëris, për profesionalitetin, po sidomos për njerëzit dhikun, se ajo që i dalon njerëzit është të qenit njeri, të qenit jo arogant, arogant për qëfar, për një karigje që së shjotja, që se mërë me vete, ja tani, Zoti Vukaj nuk është më minister, dhe e të në rrug, me kokën lartë, edhe me duart plotë, se ka kaqat të tregoj. Kjo është ndryshimi një rënjësor, jasaj kohë, me kora tjera, kur ka një arogancë të pa kuptimt.
Por ndërkoh, gjatë se kohë, për shumull, tani që flasim, në Shqipëri, ne po regjistrojmë në një ditë që në Shqipëri ka një ndeshje dhe njerëzit kanë një gëzim kështu të marrë gati, dhe Tirana është bërë qendra e sportit, qendra e futbollit, qoftë edhe për një ditë, dhe duke shpresuar që kjo do paraprit ditë të tjera për turizmin. Ti ke një stadium, ti është zakonshëm tani që s'ka lidhje me atë kohë, në atë kohë në stadium uleshin avionët ushtarak, apo jo, që merrnin helikopterët pa. Helikopterët ushtarak që merrnin të huajt dhe i shpëtonin. Tani po vin tifozat me charter, do më thënë qëfar dalimi jashtë zakonshëm në kora. Po ne do këthehemi në kohë, për një arsye, sepse për sëri, edhe tani, pavarësisht gjithsaj që më ndodhë, personajet janë të njëjtë. Zoti Sali Berisha, 26 majt, nuk është më presidenci atërë, por është sa po zgjodhë kryetari Partisë Demokratike. Në 26 majt, nërsa do e petë kjo intervist, pejnëtën, ne rikëthemi në 26 majt, kur ju qërë bërit atë ditë shkuat të votonit në Shkodër, në 96-ën. Djesë që po ju rikëthej shumë bam-bam. Unë si përfaqësu si Partisë Socialiste për rreth në Shkodrës, sa po hapën kutite votimit, votohë njësa për në Shkodër. Të mdrejnë dhe kure kujtoj edhe sot, si një ditë zije. Zakonisht, në ditë të votime janë ditë ku njërëtit lëvizin, gjallëri, shkojnë, vinë. A ditë ishte një ditë zije, kur kam shku të Partia Socialiste, dhe më kanë thanë që kanë arrestu 50 përfaqësues të Partisë Socialiste, 10 partive aleate, nga komisionet, unë thëmë drejtë nuk e besova. Pasaj e vërtetova, e pa imaginushme. Por, majmën, u lila me Garmozru, që në thash kjo sa ishe përfajsusit kryesor në qenër, në Partijë Socialiste, dhe i tërgova gjenën, kjo është situatë, dhe i propozova, ne duhet tërhiqemi, është pa mujtë, nuk ka zilje. Kur ka arë përfaqësuesi Internacionalis Socialiste, Jean Valen, dhe kur i tregova që kënë situatë, ai nuk e besoj. Shkojmë tha bashkë në polici. I thash, mu nuk më takon, po shkojmë me kryetarin e partiz dhe me disa përfaqësues partive tjera. Dhe duke shku, si që kanë shko drant me humor, njeri për i tyre i thot që kam frikë se kur të këthehemi, kemi qenë ma pak. A i nuk e kuptoj humorin. Por, kur e kanë kërcnu për arrestim me late, a i, kur ka ardhë në partia, ishte bëk, i duke shë pa besushme. Nisu i thash në Tiran, edhe njofto për gjenin. Si e gjenin në Shkodër? Kjo ka qenë gjenin ati në Shkodër. Ja, lecova ti shka. Në Shkodër flasë. Po. Por, si shmora, është edhe në rrështë të tjera. Parëfëtru në qarishtë e në Shqipëri. Vëpëm shtype diqka, në faqen 289, ju tregoni që përveç Partisë Socialiste dhe aleatët e vetë Berishës kishin probleme. Dhe shkruani diçka që unë më duke që diqme. Fatmir Mediu, okej, unë kam qenë gazetare kulturë e në atë ko, por nuk kam qenë njëri i përfshirë politikisht dhe jo e qartë politikisht. Gjë që dodhe më vonë, duke jetuar, duke kuptuar, duke mësuar. Fatmir Mediu, doli haptazi kundër procesit dhe deklaroi se ishte dhunuar nga disa naziskin të PD-së, madje duke akuzuar me emër Sali Berishën që kishte mbledhur gjithta kriminel. Fatmir Mediu? Po, e kënë shtypin e asaj ko. Duket e pa besushme. Po pra, përnda e ledzova dhe përdua. Si që kele deklarat atjerat, në Ritan Ceks, për 2 prillin, e tjerë. Ajo ishte koha. I ke gjitha, unë gjitha i kam dokumentuara. Naziskin të është Mediu atjera? Ata e në dhe momente, ki parasysh emocionale, kur të kanë vjellë votat. Ashtë i vjellë e votat, është marën të sa me të vjellë diçka në shpi, për shamë. Ashtë shumë marën, se të vjellë personalitetin. Kështu që jelaj, emocionalisht, si që ka dhe rrasët tjera që janë prononcu, apo i kanë pohu vetë. Po pra, këtë kuptonë kur dhe zonë, sepse ju jeni përpikur që të tregoni faktet e kohës, të stilë në intervista tuaj apo të kolegëve të asë e kohës, dhe kur dhe zonë për njërës, për mënyrën se si shprejnë njërës si tani flasin kretë dryshe, është, jo thjesht për mua që atë kohë gjithës e njohë, për ata që se njohin fare, që se kanë i denë, gazetarës e kohë gjithës e dinë që ka qënë në atë kohë, është të nesë me morën vesh nga policia, ishen arrestuar 58 vetë, ndërmjet të cilve,
ata që kishin qenë në serinë e partisë. Kjo vërtetonte fjalët që qarkullonin brenda PD-s se në të vërtetë ministri i Brendshëm ishte Agim Sheu, një njeri që përflitej për krimet e bëra në kohën e Partisë së Punës, kur kishte shërbyer si oficer kufiri në Ministrinë e Brendshme dhe që tani nuk pyeste për ministrin dhe askënd tjetër përveç shefit mav. Çfarë krimesh ka bërë Agim Sheu në kohën kur ishte? Unë nuk di. Sepse në kohën e Partisë së Punës. Unë thashë përflitej. Po. Nuk e them. Sepse nuk kam fakte, po përflitej. Por rastin konkret, për shembull, unë gjatë kohës që kam qenë deputet, kam qenë tre herë, kam pasur marrëdhënie shumë të mira me të gjithë, pavarësisht i Partisë Demokratike, i Partisë Republikane, dhe në të kuadër kam pasur marrëdhënie shumë të mira me Agron Musarajn, që ishte ministër. Ministër real. Ashtu. Atë ditë, mas demonstratës 28 majit, ku u gjakose njerës, ku u baje hata, kunër, atyre që dolin demonstrata dhe i kej me emra, aty që nga Arbeni Mami, tjere tjere, që u sakatuan servetlumi në Migdokle, tjere tjere, janë 10 njerës. Një pjesë, pjesë marsme, u futën në Partinë Socialiste dhe në Borrit. Unë e kam shkru, kur e pash situatën të tilë, u lidha me Agron Musaraj, me ministrin. Edhe i them kja është gjenja. Edhe i mirë kuptoj. Edhe veproj si që duhet vepron të tamë. Edhe më la këtet, si më thanë porosi, në rriti, tha, nëziri grupe nga 7-8 vetë, që mos dalin për njërë se kriot në i rrumuj, dhe nuk do t'i gjenë gjenë. Ministri i Brendshëm. Ja sa i kohë, më thani, 96, kuptoj. Po pikrisht ishte ministër i Brendshëm. Se tash unë takohem si mik me të. E pra këtë duat të di, tani takoni me njerëz të cilët flisin? Pa tjetër, unë takohem me gjithë, nuk kam asnjë problem. E kujtoni atë kohë, apo thoni e që kujtojmë kot? Tani, gjithmonë gjallë emocione, po të kujtosh, emocione jo të mira. Të rënda. Po të kujtosh të rënda. Por, unë me gjithë takohem, unë kam shkru gjatë për Pjetër Arbënorin. Pa. Kam shkru jo, masi u vendos bustja, po monumenti i ti, unë kam shkru, loshe jam i vetë me liqë, kam shkru 4 faqe gazetë. Pa më vërë kemi qenë kundërshtar politik, po në rrëtë parë kemi qenë njërës. Jo, ju bët një akt të math me Pjetër Arbënorin, akti juaj ishte i math, ishte një akt që tani në këto kohë duket normale, po atër ishte pa mundur, ishte gjaku në mes. Ju të dy shkuat në kafe në madhe në Shkodër, kur Shkodra ishte, gjithë Shqipëria ishte ndarë, ishte një akt i math. Shiko, situata ishte jashtë zakonshme në Shkodër, kur e kujtej, nuk deli njërzit nga shpia. Krimi kështë marë rrugat, dhe u lidha me Pjetrin, me të njerin të ashti, me cilin, pamvarsisht, nga qëndrimet e nërshme politike, marrëdhëniet njërësore i kemi pas shumë të mira. Qikur kemi qenë kryetar partish në Shkodër, pa u zgjedh ai kryetar dhe unë në kryetar parlamenti. Edhe unë kam disa raste, për shembull, kam thënë edhe aty, kur është martu Pjetër Arbënori, mu më kaftu dhe kam shku në dasëm. Do më thanë, dhe, shumë njërës aty shifshin me habi, aqësa ju drejtovë unë, po unë jam. Po ne jemi njërës i thashë në radhë parë. Unë i partijë. Pas sa jemi politikan, në rrët njërës, kështu që me Pjetrin, unë kam pasë marrëdhënie shumë të mirë, unë eftova në atë ditë, pse eftova në kafet madhe, sepse gjithmonë kam dashtë mirë kuptim, kam dashtë bashkëpunim, që me na pa njërësit, sepse aju ishte vetë mja kafe, ku mbilëshin qindra vetë, me na pa bashkë. Dhe, biseda me te ishte shumë interesante, i propozova. Mlidhemi në teatr, përfaqësues të partive, të komuniteteve fetare, intelektual, përfaqësues të familjeve me emën, dhe t'i bëjmë thirrje, t'i dalim për ballë, t'i bëjmë thirrje këtij popull. Edhe Pjetri e pranoi, shumë mirë, bilajmë përmendni një gjë që nuk e dishe. Më tha, po, kështu kanë vepruar në Barcelonë një herë. Edhe dalim unë e ty, tha, në krytë të turmës, demonstrojnë me për Shkodër, kra për kra. Shumë mirë i thash, por do pësë në Tiranë. Mas i pëti, pas taj, sa kishtë e zërë me më taku në kuvën. Sepse nuk e ladë. E tjerë, se kam shumë rastë në tjera. Pjetër Arbënorin, apo me tjerë. Mardhënit njërzore, këtu o kam unë. Por unë duat të kthehem pak në disa momente kyçe. Momenti kur ju jeni ministër mbrojtje, është një momentet më kyçe, jo të sqaruara deri në fund, do të thonë sa herë kthehemi në ato momente, aq më shumë kemi për të treguar. Unë lexoj në faqen 373 në libër, një moment kur në ministri ju shkonin në ministrinë e mbrojtjes, praktikisht
aty gjetët pak njerëz, kishin dezertuar, le të themi çka kishte ndodhur ministri? Jo. Jo. Unë për herë të parë në sitë mërëtjes kom hënë si ministrë. Më kështë rastis me hënë shumë ministri, ministri të mërëtjes s'kisha pas rast. Pa paraftëroj njeri që hënë për herë të parë, pa qenë kur ushtarak, ma dje pa balë zbore, si shka qenë në të po. Keni bëzë zbore? Ja, s'kam balë zbore. Për shumë arsye, se kur kam marru shkollën, nuk ishte ai ligje që duhet shkollin 3 muaj po 6 muaj. Ushtar. Ashtu. Dhe, në fakt, që është e vërteta, kam gjithë të mledhur, një salë të malë ka ministria, ka pasë të tani, ka nërshu, të është ministria e financave, ekonomisë që është aty, e kam gjithë plotë. Më thamë drejtë, nuk njëfshja. Njëfshja, Alfred Mojsi unë, kishe një, mua betë të mirë, po jo shumë, që ishte zëvëns ministrë, njëhja një përshëndetja të më qobanin, dhe nuk e dija kam njofë në një tjetër. Kur kam hë, i kam gjithë të mlelu në atë salë, mund të ishin 200 vetë, nuk e di, po. Dhe, e kam thanë edhe në libër, në raportimet që kanë bë disa nga kuadrat kryesor, e kishin drejtu, apo e drejtuan, gjithë vëmendjen të këshiku, i cili kishte qëllu, jo vetëm popullin, po kishte qëllu edhe mi ushtarak. Ushtarakët asaj kohë? Flas gjithmonë të asaj. Do të thonë në Ministrinë e Mbrojtjes në 97-ën, flitej haptas kur shiko. Unë po thonë, unë kam edhe gjitha, ma djela aty kam shkru mi bazë në shënimeve që kam majta di se protokollet. Ju keni shënime, dokumente dhe keni gjithashtu arkivën e ushtresë, po. Gjithë shkaj kam me dokumentet bazuara. Por, se kjo është çuditshme në fakt, për ne që ishim jashtë, nuk arrinim të kuptohej që kishte shumë pal brenda një pale. Do më thënë, vetë në Ministrinë e Mbrojtjes, njerëzit nuk ishin në lidhje direkte me pushtetin. Do më thënë, nuk ishit ju në vijën e parë. Ishte shiku. Po sepse, komandanti përgjithshëm, u caktu Bashkim Gazetete, cilit ju dha dhe grada general. Ma dje si shtoshin në 4 vijë. Komandanti përgjithshëm i kujt ishte Gazetete? Komandanti përgjithshëm i operacionit. I operacionit? Që kishtë në vartësi edhe Ministrinë e Mbrojtjes. A, kuptoj, do me dhe unë, ju oqë Ministrisë e Mbrojtjes. Ashtu, kishtë, a i kishtë në komandë, operacioni komandon të a i. Në komandë. Ushtarat të e vërtetë, sigur që ishin të preku. E keni takuar në njërë Gazetete në ato ko? Unë kam pas vetëm një në, kure keme thirë në qeveri, me raportu, që ka thanë të gjanët pa besush, mund i kam disa, i kam shkruën atë, ma djetë, pushkatohet. Ami, i lutem, unë e di që ju i keni këtu, po, jo të gjitha ta që shojnë emisioni, lezojnë librin, kështu që ne mund të tregojmë ca gjëra. Dhe unë, të tronë, gjitha kure ledova, mu du kështu si këto gazetat ruse, dhani, që flasin me këtë gjuhën. Unë i kam parë gjitha me të komenda. Kure kemi thirë në qeveri, i bana një pytje, mu përgjesh keq. Pune ti. Si keq? Me arogancë. Nuk e zjata se s'ja vlente me hynë diskutim me njëri që s'ja vlente. Por, më kisha pas një rast, kur kam qenë në kryetar komandit, në atë kone rrishim që shrinë dhe sot naltë, me Pjetër Arnodë dhe Tomor Malasin, e thirën këte Gazeteten për një ngjarje, ku dilën që lidhësh me një ish oficer të sigurimit, që ishin arrestu, kë kishte shku në qeli, e i kishte propozu të sa gjanët, punë tjetër ajo. Por, e kam pa, si shtot populli, nga mrapa, se si i drilëshin kamp, si thot populli, i drilëshin leqet e kampve. Ku i drilëshin? Në kuvën. Në kuvën? Në kuvën, po kur e thiren për këtë ngjarje. I vetë mira që kam pas me të, s'kam pas. I drilëshin këmët kur fliste? Kur fliste. Po nga, duket nga... Ciklete? Po pshite e dishka? Nga mërë pshti që kishte bërë, duket. A i që kishte bërë? Kishte që në qeli me një ishte sigurimit? Punoj sigurimi që ishte arrestuar. Duket i kishte, nuk dihëllë si dhe, po duket në bashkëponim, duket një gjatë që s'duhet të bante, shefi i mati shiko. Këtu, pra ne edhe u thirë në kuven në atë ko. Në bindje në tuaj, në mënyrën se si e keni parë Gazeteten, ishte një njëri jo profesional, i indoktrinuar, një njëri, që ndodhi me atë njëri? Qfarë, sepse gjithë shka, të gjithë zezat gratia e lana ti, në një farë mënyrë, qa ishte? Unë nuk e kam njoftë, dhe realisht nuk kam pas punë me shikun, s'm ka lila zina, por di që shikun në atë periud m'ka njekë edhe mu, për shumë. Di që m'ka përgju telefonat, di që m'ka
ose e kam përmendur do kam njëra shumë të veçantë, një mik i imi, një ndër herojt legjendar të Kosovës, cili tuni kam kushtuar edhe librin që kam shkruar Rusia dhe Kosova. Ka ardhur ilegalisht në shtëpinë time dhe ka ndaj 3-4 ditë ilegalisht bashkë me të shoqin. Në kohën e luftës Kosovës. Pa fillu lufta Kosovës. Edhe më ka thënë kështu, nuk e di, atje më njek UDB-ja, këtu më njek Shiku. Nuk di ku të ku të shkojnë, në fakt jeton të në Gjermani, në Zvicër, atje, aktiviste, si që ishte, si që balë ma vojnë në kërësor të shkë. Shiku indishte, njerëzit që vinin nga Kosova të fshieshin në shtëpinë e tyre në Shqipëri. Në rmjet tjera dhe në shpitime, për shkë. Edhe në shpitime. Po, si në për Shiku nuk di, po di ato ngjarje që janë për folë, që janë shkru, që janë thamë. Pa, një prej cilave është kur ju në ministri, basi keni filluar punën se minister, nga burime të sigur ta merë një vesh që ishte Shaban Memija në kryet të mobilizuarve që përgatiteshen për të nisur drejt jugut. Gjithmonë është për folur fakti që drejt jugut u mobilizuan forcat e ushtrisë shqiptare, të shikus shqiptare, është e pa qartë kush, kryesisht verjor, për të nisur drejt jugut. Kjo ka qenë gjithmonë një mit, ka qenë gjithmonë një gjë e pas qaruar drejt në fund. Ndërkohë, në libër, ju flisni me dokumenta, ju keni parë dokumenta që flasin për mobilizim të kujt për të shkuar në jug. Të rezervistëve. Rezervistëve. Por, Bashkim Kopliku ishte zëvëndës kryeministër. Në një intervistë që ka dhënë, ka deklaru që erdhi presidenti dhe në tha të armatoset partia demokratike. Këte ka thënë Bashkim Kopliku. Tani, këto persona që armatosëshin ishin të shujto në rezervista, pamvarsisht se në të periun, në vitin 92, gjoja në parullat e mohimit të gjdo gjaj që kështë lanë komunizmi, nuk është marrë askush më rezervistat. Kur dhjet që rezervistat janë një forcë shumë e male në rastet jashtëzakonshme. Po, që janë rezervistat në një kohë normale? Një kohë normale këto duhet tjenë të organizuar të atëzanë, të di se cilja sot situata. Po, të marrim situatën. Po, të kesh sot. Që nëllin në Ukrajinë. Ajo që nëllë mund të spostohet edhe në Balkan. Ne di ju duhet jemi të pregatitur. Pamvarsisht jemi antarë NATO-s. Pamvarsisht. Ne duhet jemi të pregatitur. Si që kanë vendë tjera, po marë Suedin që i kërkon me hynë NATO, apo po marë Zvicrën, apo edhe disa vendë tjera, janë të organizuar forcat rezervistë. Kanë, për shumë, Suedia do të futet në NATO, Putin e kërcënoj. Kanë ata rezervistë? Pa tjetër. Kanë, do një vënd, sa do demokracitë të ketë, ka rezervistë. Në organizimin e tyre, kanë njërës që, për shumë, që të më në Zvicrë, bajnë zbore të regullëta. Ma dje ka qenë një kohë atje dhe armë t'i madin shpi, për shumë. Pa folë për tunelizimet, për bunkerizimin e vëndit. Suedia, apo Zvicrë, apo Finlanda, ku dilë. Njëri u përgatitët. Ne kishim rezervist deri në çfarë viti? Ne deri në 90-ën. Deri në 90-ën. Kemi pas të organizuar përveç ushtarisë të rregullt, kemi pas edhe formacion të që bënin shërbime të rregullt dhe tjerë tjerë. Në 90-ën mbaroi. Mas 90-ën në parullat ku në tjerë, u harru kjo punë, por kur u desht që u qunë këtë thirrje, nuk paraqiteshin. Kam një dokument shumë interesant nga Elbasani, që kanë shpërnda 30.000 fletër të thirje dhe se është paracit asë një. Ose në Shkodër, nuk pranonin shoferët me shku në juk se me këtë luftojmë. Me gjithë se juk ishin shku fletë thirje. Ja, të ndaloj pak. Dokumentet e tyre. Ja, i vetëm një moment. Dhe më thënë, në 97-ën, u shpërnda thirja për rezervistë, për sëri. Kryesisht, më falë, në veri. Kryesisht në veri, edhe në Shqipërit mesme dhe në veri, jo në juk. U ba, ishte plan i përgatitur. Ju e keni parë këtë plan? Po, e kam bëtuar. E keni marë në Ministrinë e Mbrojtjes? Ashtë në arkivin e Ministrisë e Mbrojtjes. Firmën e kujt ka këtë plan? Kështë shumë interesant. Nuk ka firma. Plani është pa firma. Dhe, si shumë kanë thanë ushtarak, ai plan është përgatit nga ushtarak, jo nga njërës të shiku, se pësa të nuk dinin, do më thanë. Se kush e ka përgatit, nuk delë.
Por është i shoqënuar me harta, me hollësina, etjere, etjere. Plan i regull të ushtarak. Plan i regull të ushtarak, që të jepe në armë rezervistve. Jo, jo, të sulmojt, ju, oke, në ke, atë planin të plot, të plot, mund të hapisht, të letëzësh. Plan i veprimeve luftarake, në faqen 69, në librin tuaj, është plani i veprimeve luftarake i forcave pjesëmarrëse në zgjidhjen e kryengrisëve rebel në jug të Shqipërisë prej datës 1 deri në 33/97. Zgjidhjen e kryengrisëve rebel, kjo që përdore? Ja, lexoj, është origjinale, siç është. Okej. Okay. Dokument. Ndërmjet mobilizimit të trupave rezervist nga Shqipëria e Mesme dhe Veriut në bashkëpunim me trupat komando presidenciale, kështu quheshin? Komando presidenciale. Ai emër timu nuk e di çka ka. Shqipëria e Mesme dhe Veriut. Në përdorimin e gjërë të aviacionit, artileris, lëndëve elmuse luftarake, LHL, do përdorëshin lëndë elmuse luftarake? Në lecoj, është plani, e zezën dhe barë. Në zonat kundërshtare, të realizohi përqëndrimi i trupave në brigjet veriore të Lumit Vjos, si bazë nisje për të ndërmarë mësymje të përgjithshme, duke i dhënë goditet kryesore në drejtimin Fier Vlorë dhe atë ndihmëse në drejtimin Gjirokastër Sarandë. Do këto do ishin vendet ku do azgjësoheshin fizikisht të gjithë persona që kundërshtojnë dhe në pamundësi të realizimit të objektivave të përdoren në teren ndaj rebelëve bombardime me aviacion e LHL. Kjo është e paimagjinueshme. Po si do kush do i bombardonte ata? Pilotët ushtarak me avion do bombardonin popullsinë civile. Po, si mos plan. Në Vlorë, Gjirokastër Sarandë, në Fier. Objektivat e operacionit. Mobilizimi trupave nga data 4 deri në 7 mars 97. Do mobilizoheshin në këtë kohë trupat. Përqendrimi trupave në bazën e nisjes Fier Ball shkëlqyr përmet. Prandaj ndodhi vrasja në përmet në atë kohë. Ishte bëj fjalë për ishte u përqendruan forcat përmet sepse prej atë do të merresh sulmi pastaj. Si mund t'i çonin në përmet me çfarë mendje? Si do vënë njerëz nga përmeti do vrisin ata në Gjirokastër? Më thon, përveç se mendje djallëzore ka qenë ndë idiot. Unë nuk kam bërë komente, sepse... Jo, do të ta bërë bashkë një komente, si me ndoni ju? Nuk jam asë, unë që më lojë, më tha, unë prandaj dhe i kam botu, që njerëzit t'i ptin, që mos përsritën ma. Unë kam bisedu me shumë ushtarak. Keni biseduar me ushtarak, pas e kohë? Por, ushtarak nuk e dinin që ekziston në një plan i tillë, sepse ky plan nuk ishte në Ministri të Mbrojtjes. Nuk ekziston të fare Ministri? Dhe shefi i shtabit përgjithshëm, ma ka deklaru me gojë, kur e kam pyet, por e ka në një intervistë e ka pohu vet që ne nuk kemi ditë që ekziston një plan i tillë. Po tani, çfarë ata nuk e dinin? Kush, si më thën, si vjeshin e dinin një njerëzit? Jo, një minutë. Se ekziston një plan i tillë, por mi bazën e kam thënë më vonë, mi bazën e këtij planit pastaj janë dhënë urdhnat. Bëhet kjo veprim, ai veprim e tjerë etj. Von të gjitha ato që ekzistonin në plan janë bër, janë kanë shumica dërmuese. Jo, nuk u arrit të bombardohen. Jo, jo, kam çak, po janë dhënë urdhrat, për shkak. Por unë ishi edhe sot jam i bindur që ushtarak ton nuk do të pranonin të luftonin kundër popullit vet. Jam i bindur, nuk përjashtoj kriminal njerëz të hundit litarit, por ushtarak ton nuk do ta bënin këtë. Siç nuk e bën aviator për shembull. U urdhrua në avioni të shkojë të bombardojë në Kodrat, apo në Razmalit, i këtë në Itali, sepse nuk donin të bombardonin. Ka urdhra me shkrim të pilotëve të që ju kërkuan të bombardonin atë ko? Urdhrat për bombardim janë lënë me gojë, por ama ka një gjë, sepse në regullet ushtarake çdo gjë mbahet. A, mbahet shënim. Çdo urdhër. Dhe unë kam pa, natën e parë, kur kam fillu punën në Ministri të Mbrojtjes, atë natë sigurisht ishte rrumoj, por shkova, nuk kishe i denë se që është Ministria të Mbrojtjes. Por, kush kaj, thëmë, në shenime, kush manë. Të, ato që mereshin me këte punë, të ato drejtimi, si që ueshin. Dhe kur kam pa librin e urdrave, kam porositat oficerin. Ruje i thëmë se kjo është dokument i jashtë zakonshëm. Edhe nuk e di se ku ndodhet sot. A, ju nuk e dini? Se të urdhnat jepeshin disa me shkrim, ke me shumë me shkrim, por jepeshin edhe me gojë. Po, dhe gjithsesi shkrueshin, mbajnë shumë. Në mënyrë absolute ushtarak, çdo urdhër. Çdo urdhër. Çfarë urdhri pa ju që ju ngelën? Për shembull, ke atë, për shembull, e thot Safet Xhulali, një intervistë, i ende thot për të bombarduar urën e Mifolit, i kanë dhënë urdhër sipas urdhrit Sali Berishës. E përcakton
ai në një intervistë si jetë në atë kohë nga Italia. Që të bombardoj urami folit. Po, që të bombardoj. Po, përëndi. Ja, ti e prea në jelë, din. Që është urami folit? Di, që është urami folit. Tani mund duken gjanët të... Pa menduar, por, e pa besushme. Fal, me qim përmenë e rast një Shaban Memis, pa. Dhe ta spjegoj me hëllësi. Unë në Shaban Memin kam pas marrëdhënie shumë të mira, pa varësisht se deputet partive të ndryshme. Ai Partisë Demokratike, unë i Partisë Socialiste, po marrëdhënie shumë të mira. Llafe e jashtëzakonshme që Shaban Memia është si thush ideologu i këtyne trupave që i rezervistëve. Që thirrëshin. Pas rezervist nuk mund t'i thush as vullnetar, nuk merret vesh. Sa vinin në Tiranë, i sillin në akademin ushtarake, sepse akademin e kishin liru. Gjithë ushtarak të kishin nisë. Më burrel, pa ato, një pjesë i kënë shpijat veta. Edhe unë kërkoshin Shaban Memin, se më thoshin, që Shaban Memia ka një grupim të armatosën në rrethet e Tiranës. Kërkoshin Shabanin. Se gjë është e kumë. Pa pritë më smërë Shabanin telefon. Ku je i thëmë unë, hajde se kam një po, edhe unë thotë kam një urgjente me ty, edhe vjen Shaban. Unë atë doshë. Më spjegon, një oficer i jotë i thotë dënë me më vra. Sha fletë mori, thotë. Edhe më spjegon, nuk e di, thotë, po më ka që u fjalë. Miri, thotë, me oficer, kush është taj filani? Një verjor, miri, thotë, ma të amarrun për Sipri, edhe pak me humor, si që flasim ne Shkodrës. Moski i gajtëm se nuk dëvretë, se hymë në garantë. Bjen gjak me mu, të i qesh. Por i thomë, unë kam një problem me ty, sepse ti ma një kështu kështu, pa tha. E pranoj? Pa, pa. Unë i thash, do visi si minister mbrojt. Ate janë gjithë verjori. U ti e din, unë jam malsori, thomë, me tradita, me zakoni, i di. Edhe do vitë flasë me ta. Dakord. Edhe ram dakord, që kumë të nesër me Shabani, nuk njoftova absolutisht asë njeri, kam shku vetë me një shoqnusë. E s'këllej, e ca nej, ca rrugë që u qasë nuk i disha. Në Tiranë? Periferit Tiranës. Nalim i para një lokalit. Po them 20, 25, 30 tavolina plët. Dhe tavolina parë, po gjithë disa me automatik të dora, të armatosën gjithë. Dhe tavolina parë, një shishe rakije, të shofon në ashtu boq misri që i thonë, edhe kapi shishe në abëgzuar i thonë burra. Ata metët, e qovë unë atë. Ulla, folla me të si i tyre. Në në jena shqiptar, do vritim me jeni tjetërin. Më kuptun, duke dhe Shabani kishtë pregatit. Ju nuk kishtë frikë, vërtet? Të shqip. Për diri sa shkova, të du me dhe nuk kishtë frikë. Realisht, sepse i besoshe dhe Shabanit. Se dhe Shabani si malësore, dirë që nuk më pretë besë. Më thonë se i kemi disa tradita, disa që i ruinë. Edhe Shabani dizunë, e kishë edhe mikë Shabani. E pa imaginush është, Ministri Mbrojtjes, i një ushtrije që s'dihet ku është, shkon të ca trupa rezervishtës që s'dihet që janë, dhe kërkon besa. Unë po të tëmë si ka nëllë, si që ka nëllë, ta më nëmë, kështu është e vërteta. Edhe Shabani mirë kuptoj edhe majtë në qëndrim, u shpërndan. Ata u shpërndan? U shpërndan. Në më thonë, jo... Shabani, ju pranoj juve që këta ishe në nërëdrat e Berishës për të bërë qëfar? Nuk hëna, nuk kam hë kur në hëllësina të tila. Unë kam... Gjithë që lejmim ka qenë me zilë problemin. Më marrë veshtë, me u mirë kuptu, me bashkëpunu. Mos më... Jo, mos më vra me jeni tjetërin. Por asë mos më ngrin me jeni tjetërin. Kjo ka qenë gjithmonë parimi ime dhe... Shumë mirë e ka thanë në Migdoklen para thani. Politikani mirë kuptim. Gjithmonë jam përpjek për mirë kuptim. Se ta kam thamë duke njerë kur më ke thirë këto që... Me usha kodër më kodër është kolaj. Puna është më ullë, më pasë në së. Zbuten gjakrat kur ullësh. Me këtë do, zbuten. Ullu. Ullu. Këshu edhe rasti me Shabani, ose me tjerë, se më kam pasë shumë raste, po përmena Shabani. Por, rasti i këti oficeri, se dhe këtë ishte veriore, thirra. Ullu, i thëmë, si që kanë ushtara. Ullu, diku, se kam një problem personal. Si është puna, i thëmë, me Shabani nëmi. Dhe të avera, së thëmë. Dhe të avera, së vërtete. Shaflet më, i thëmë. Po, thotë se, unë kam i martur, kishe shumë vjetë martes, pak rëndësi i ka, i kishe linë një fëmi. Ato ditë, këto donë me nëzirë jashtë. A jeton të brënda akademisi, kishe nga një dhomë. Sa i kishe linë? Edhe thote, me bamë me më gjithë gjatë djalin, unë dhe vra Shaban me mi. O pëse do nëzirë nga akademia? Se i nëzorën gjithë. A, që të virin këta që do sulmonin? Këto që do, që i përgatitëshin.
Ose ai vetë nuk ishte për të dërguar në veri, për të sulmuar. Po, ai ishte oficer në ministri. Mirë kuptoj, folë si me shenë djali tim, si ishte djali ri. Mirë kuptoj në rregull, thonë dakord. Në kur i kujtoj njëri, u po. E pa besushme. Ndërkohë, të tjera pjesë të planit të veprime e luftarake të kohës, ku ndodhë plani luftarak tani në arkivat e ministrisë? Në arkivin e Ministrisë së Forcave të Armatosura, se kështu quhet. O, Forcat e Armatosura, po të pozojnë i këto dokumenta, nuk ja, di ja, si janë shtetërore. Shikoj edhe unë. Janë sekretë shtetërore. Se kam botu të ashi. Se ja ju i keni. I kam botu mas 25 vjeç. Pra, tani, mas 25 vjeç, është dhe ti ekspozojnë. Unë mund t'i kishe botu dhe për para. Nuk lejo, që shënë sekretë dhe tani. Jo, vetëm kash. Por unë kam dasht që t'kalojnë, t'harrohen mundësisht, jo t'harrohen, po. Tulin qik gjakrat, mos kemi në atë fazën. Njërzit mos t'ashtu me njëri tjetërin, për ku në rëzi. Edhe këto, t'i shovin me synin e kosotme, për t'u pajtu, për shku drejt mirë kuptimit, jo drejt të... Rinjalljes të shërë. Rinjalljes të legjanëve. Qise si, unë nuk e din, basa kam gabim që diçka duhet ekspozohet, ne duhet të dim më shumë për atë kohë. I ke atë si që janë. Njerëz të dinë kush dha urdhë. Ai tha do vrasha ban me mirë, tha se po më nxjerrin nga shtëpia, po ndodhi gjithë mjesin. Po jo, po më gjeti gjatë djalin. Po mjeti, se kishte detallin. Artimi listave për kjo është e tmeshme. Mobilizimi i trupave katërshtat dhe ndërkohë mbas përqendrimit të trupave ke hartim listash për personat që do azgjësohen në qytetet Vlorë, Tepelen, Gjorkastër, Delvin dhe Sarandë. Kush do t'i harton të listat? Ato që merresh në këto punë, ku di unë? Si të harton është lista me njëra, si kjo të azisohet, dhe më dhe 97-ën, bësh lista si në kohën e luftës dytë botërore? Shiko, kur më kanë thirë mu në atë të shqyëtërin kuvën, sepse unë, realisht nuk e kam njoft atë kuvën, unë, ma dje, në Kongres në Partisë Socialiste, unë kam propozu që ne, si partit, mos ta njofin, sepse ai kuvën doli me votat vjelluna. Jo vetëm të vjellëna, për dole me ato shëmti që i dim gjithë 96. Por, kur kam thirë, nërmi tjerë, unë kam thanë, nuk kam përmen planin, sepse edhe unë nuk e dishe planin, por dishe pasojat, urnat mi bazën e cilit. Por kam gjithë një dokument, që të pezullohet zbatimi i planit kështu. Kam gjithë një dokument në atë kohë cilën e kam përmend në kuvend. Por vetë planin se kam pa, se ditë kur kush ministrit të... Ku e gjithë të dokumentit të pezullohet plani? Pa nërmjet tjera në arkivin e... Pa në ministri. Kush e kishte urdhëruar pezullim në planit? Më thanë nuk e majmën. Nuk e majmën. Po, por fakti që kërkoj pezullim i planit... Do më thanë kishte një plan. Që plani ka edhe unë i pyqë që ato... Që nga shefi shtabit përgjithshëm... Nuk fliste. Nuk, jo, nuk e dinin. Edhe ai më ka thënë edhe ka mduket edhe ka deklaruar. Broja me çdo kusht e Tiranës nga marshimi e forcave rebele të Jugut. Ka qenë mit që do vinin forcat e Jugut? Do vinte Vlora në Tiranë, ishte mit në atë kohë apo ishte një gjë që do mund të ndodhte? Shiko. Gjithçka mund të ndodhte. Gjithçka mund të ndodhte. Situata ishte. Unë kam shkruar. Jam ministri i parë që kam shkuar në Vlorë mas 4-5 muajsh. S'kishte shkuar asnjë nga qeveria, gjithë ato ngjarje në Vlorë, që nga muaji nënor deri në muajin prill kur kam shkuar në Vlorë, s'kishte shkuar asnjë. Dhe çfarë them tash, ja kam një fotografi atë me fëmijët. Po, më bëri shumë përshtypje ajo foto. Unë ministër me lot në sy. Ja shikoj. Ju jeni duke qarë praktikisht, jeni në foto me fëmijët e Artur Rustemit, që është vrarë nga të parët në Vlorë, është vrarë në lokal aty tek Xhamia. Ato do të jenë burra tash. Dhe fëmijët e tij janë dy ëngjë të vegjël, që rinë shikojnë kështu dhe kush ja u vrau babain, si kundër fëmijët e shumë ushtarve të vrarë në atë kohë, ushtarë të shiku të kohës, po atyre, kush ja u vrau babain? Më thënë, ka qënë një, më ka ndodhë në cërik të qajnë, atë kohë dhe akoma vjen për qarë kër e kujtoj, që kam parë fotografit e fëmijëve dhe ushtarët rezervistë, ushtarët, nuk e di kush janë ata, ushtarët e shikut, që i vrani dojgjën të gjallë. Ja, dojgjën të edhe ata lanë fëmi, edhe ata janë fëmi që të mundin kushe vrau. Gjithmonë kam thënë, jemi... Fëmi dhe shqiptarve që vranë njëri tjetërën, një masakrë. Jemi njërzit talë, për vrasim njëri tjetërën, kotë, për karrik njërit apo tjetërën. Për karrike. Dhe kjo plan, të vërshme, po të vazhdosh akoma ke... Ja, për sëri, përdorimi aviacionit luftarak, gjuajtës dhe bombarduës nga regjimenti Gjadrit, më thënë, regjimenti Gjadrit,
do të përdorë aviacionin kundër përqendrimeve të forcave rebele në Saran, Tevelen dhe Vlorë. Dhe këtu ka të thënë edhe gjithë forcat pjesëmarrëse, 3 BRK, Tiranë-Kavaj, që janë BRK? Brigata. A, brigata. Se kështu shkruajnë ato. Po, dy brigada. Unë nuk mund të gradec po shkruaj, dy në Vlorë Gjirokastër, një brigadë gjenjere, një regjiment aviacion i gjatër, dy distrikte detare Durrëshin. I kemë ulsi. Po distrikte detare çfarë do bënin tani? Do rrethonin Vlorën. Shkon ta bëj. Vetëm ignorant, përveç se tamam, nuk ti nuk di çfarë emër ti vësh të gjithës, domethënë. Nuk di kush ja ka mbush mendjen kujt që kjo mund të funksionojë. Unë nuk kam bërë komente. Sepse para nuk jam ushtar të bëj komente, por nuk kam dash me hynë komente. Unë vetëm më vënd faza e parë është 1 deri në 10. Po shiko që është më interesantë. Ja. Po? Sepse gjendja është zakonshme, u vendos me 2. Plani është hartuar për para. Për para. Kjo është interesant. Po, që ata e bën gati. E bën gati, do më thënë e dini që kjo do ndodhe, pas e shpallën gjëndjen që të bëjga. Ja i ke aty me data me gjithë. Pastrimi zonave rebele nga personat që drejtojnë rebelet, përpunimi me aviacion, artilleri, lëndelmuse luftarake, e vetëm duket si gjuhë e kohës e Enver-Hoxhës, nuk duket si gjuhë e demokracisë. Shiko, e para i herë, plani nuk mund të ketë demokraci, me vra njerës nuk është demokraci. Vetë plani ushtarak nuk është demokratik, se nuk po lufton kundër armikut, nuk të ka sulmu kush. Lëvizja e forcave të Je brenda për brenda. Dhe pastaj urdhrat dhe masat për realizimin e operacionit, ministri i Mbrojtjes Safet Xhulali në shkresën 36 në datë 1 mars urdhëron divizionin e Shkodrës të japë Ministrisë së Brendshme 10 transportues të blinduar dhe 3 kamion për I ke urdhrat për ditë. Gjithë urdhrat e Xhulalit për dorëzim të shërbimit informativ 50 top. A kjo pastaj është një masakër tjetër. Zbrazja e çdo depoje. Dhe këto janë me urdhra, këto nuk janë që rastësisht u hap një depo gjithë. I ketë gjitha me urdhër, me orë, me datë. Me thënë, në 1/3/97, Xhulali urdhron komandantin e repartit ushtarak Rëshen, dorëzoi shërbimit informativ kombëtar, 50 copë mitralos të lehtë 7.62, 100 mijë fishek, 7.62, model 56. Janë në gjuhën e sot me ushtarake, në djenin tuaj, të gjitha këto që tingullojnë të vjetra, apo këto janë të përdorshme të gjitha, këto lloj armësh që Xhulali urdhëron të nxirrini. Ato ishin armë që kishtë ushtria shqiptare në atë kohë. 100.000 fishek, model imitua, 720 granata më sëmëse. I ke pa fund, nuk pa fund urdhra. Shkres tjetër, presidenti Berisha urdhron, të kryet mobilizimi pjesëm në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë. Ngarkohet Ministria e Mbrojtjes zbatim në këti urdhri. Sekretari përgjithshëm Leonard Demi, me radiogramin e datës 2/3/97, urdhron komandantin e repartit 7799 Qiakt, të përgatitet me materiale dhe mjete për të hedhur në erë urën e qafë Sokoli Drogozhin, Leonard Demi, ka kërkuar të hedhet në erë ura e qafë Sokoli Drogozhin. Pa, e para erë unë s'kam qenë në atë kohën ministri. Po. Këte janë gjithat shkruara. Janë gjithat... Po, atë ditë urdhëron Leonard Demi, bëni armatosin e efektiveve rezervistë, organeve të nëjtë të shikut, në bazën e kërkesave që të bëjnë komisariatet dhe këtë shikut në rrethet cilat i kanë këto forca në varësi organizative. Safet Xhulali, jep urdhër për edhje në erë të urës të mifolit në Vlorë me goditje me bomba nga aviacioni regjimentit gjuajtës bombardues. Urdhri është dhënë nëpërmjet telefonit në orën 14. Seanca e datës 2 mars në Tashkentin kuvend ka filluar në orën 17. Madje kur ka parë hezitimin e komandës, Xhulali ka kërcënuar, do t'ju çojnë në gjyq, do ju shkarkoj arrestoj. Për shumë arsye në radhë të parë, duke ditur pasojat, ky urdhër nuk u zbatua nga efektivimi i regjimit të Rinasit. Xhulali nga Arratia ku ishte, pranon se ka dhënë urdhër, por ka deklaruar se urdhrin për edhjen e erë të urës së Mifolit e ka dhënë presidenti Sali Berisha. Ai ka transmetuar për zbatim shefit shtabit Sheme Kosova, i cili nuk e ka zbatuar. Sipas Xhulalit, ka qenë arsyeja që Sali Berisha e ka shkarkuar Sheme Kosova. E ke gjitha të shkruara. Gjitha. E zeza në barë. Gjitha këto, unë i kam sigurisht të fotokopjuara, por originalet janë në arkivin e forcëve të armatosërë. Si qka dhe për atyre që janë në arkivin e Ministrisë Mbrojtjes. Që unë sot nuk e disë, unë kam 25 vjetë që jam shkëpucë. Dhe nuk shkoni në Ministri? Unë jam në pension të ashtë. Nuk e ti, unë vetëm duke lexuar mua më zë, më krijon trishti, më rikthen atë kohë. Edhe ju gratë jeni pak më të mirëshme, kështu që. Po, jemi edhe më të ndjeshme, po shikoj, nuk bëhet fjalë më qam grua, unë jam gazetar edhe në atë kohë 97 nuk kam qenë në gjithë Shqipërinë. E di, e di. Kam qenë në gjithë Shqipërinë edhe bëja me empati, bëja me zemër, bëja me shpirt. Kur kam qenë në Vlorë, kur shkova.
Por kujtoj tragedinë o Trantos, që unë kam shkru gjatë, shumë gjatë, edhe kam shku në Brindisi, kam taku familjarët e tyre. Më rëthun gazetartë. Si që kanë gazetartë, jo, po sidomos italian që janë. Nuk kam mujtë mi u përgjeqë, më ka që shumë jam prekë. Dhe më ka thënë një gazetar që ka bënë një dokumentar për ngjarjet, të kam nxjerrë në dokumentar në Itali, duke qa. Do më thënë, ka që e prekshme ishte. Familje Gjevara ju mytën 7 vetë. Ati tjetë ishe mytë gruje me 2 fëmijë. Një tragedi e vërtet. Një tragedi e vërtet. Dhe në kur i kujton njeri, u thunë, dhe i dhash fjallin, do shkoj në Vlorë, takoj familje tuaja. Dhe e rëdhe në Shqipëri. Mas tre ditësh, i them, në mledhe qeverisë, do shkoj në Vlorë, kush do vi me mua? Arben Malej, thot do vi, unë jo, i thëmë, unë ti e partijës nuk do vi shtitëm. Kush do vinë nga këto partit tjera? Nuk me erdhe asë njeri. Për herë të parë një time, kam hypë në helikopter, edhe me sa duket e funit. Sa kemi dalë kodrave të Tiranës, na kanë qëllu me mitralës nga poshtë. Ata qëllonin, tani, e pa besushme, në atë kohë, me ato që ishe marrë veshë, më thanë, do të te Kriporia, do të nezim tre zjarë, si me qënë diversën. Realisht, kam shku në familit e tynë, ashtë ajo fotografia me fëmijit e Artur Rustemi, shumë prekse, por kam shku në gjitha këto familjet. Por ma i mëm një shofer, se më lëvisin, her një makinë, her një tjetër, her. Gjane e ranë, ato grupet kriminali në atë ko në Vlorë djetë, edhe më thot e shoferi, po si ta mori e mame, thot marë në Vlorë, thot. Po i pashu, unë gjak nuk jam me këmë. Kuj si kam bërë keqë? Jo, mo, jo, jo, thot, si shflasin të njatë, ma të folën e bukur, po në zdime. Dhe më tha kështu, këto tha, kanë vëra, tha, lopë, gomër, tha, për qefë, kemi shëjë, kanë vëra dhe njërës. Del në njerë, e thot, mor, po helikopter, s'kemi rëzu, kur, ta provojmë njerë. Më në kjo ka qenë gjenje. Ajo ka qenë gjenë në atë kohë. Se sot duke në pa besushme, por kjo është realiteti. Këto njërës janë gjallë, se duke në vetë mund, për janë shumë gjallë ti që i ke qenë, që i ke pa, që i ke. Të merë, edhe një tjetër të më mbështypje, ndërsa le zonë. Më falë, atë ditë, në promovim një librit, foli njëri që ti nuk e njoftë se kush ishte. Nipi i Qazim Mulletit. Aj që u quë e foli mirë për mu. Po. Aj është nipi Qazim Mulletit. Ta mën djali i vlajt. Djali i vlajt Qazim Mulletit. Edhe ju bani për shtype disave. Unë jam mënu, njetën ti me që kam pas mëllësi me ba mirë e tjere tjere. Pra da ju quë e foli e. Por, kë me të djathën Shkodrane, kanë shku në Vlorë në atë kohë, që ofse e këni parasysh, me në kyri kryetarin e bashkisë Bari Boricin, që ishte përfajsu si djathës, kanë shku nga Shkodra për solidaritet me Vlorën. Dhe këte, nipin e Qazim Mulletit, për pak kanë dashë me e mëtë. Në të ko, që ofse e këni parasysh, kur kanë shku grupi Shkodrës, e djatha Shkodrane, në mështetje dhe në përkarit popullet Vlorës. Tani, është për ta kuptuar, Vlora në atë kohë ishte e përgjakur, dhe të dojta përgjodhelje, sarini dhe kuptonin ata, ishte një të merë, këshin frikë, është dëgjë. Dhe kure mendoj që ndryshimi kolosal, ka ndodhë në atë qytet, them që e meriton 100%, dhe meriton 100% çdo investim që është bërë, sepse qytetin e përdorës e mish për top, e shkatruan, e dojgjën, njerëzit janë atë muan, një pjesë e madhe e vlonjatëve të mirë, vdicën, unë vetë ku shkojnë në varësit e Vlorës, më shumë njërës shof një atje, se sa në rrugë të qytetit, në rrugët ati qytetit që i lau me lotës edhe me gjakë këtë rrugë. Po ti, Vlorën, po shko të berat në varëzë, po shko ku dë, sa vetë janë vëranë atë ko, thuhet 3-4.000, fatë kësisht, as kusht nuk ka ba një. Jo, sa, sa? Sa janë vëratë amën, se janë njërzit tonë. Pa më përse disa morin në rrugë keqe, po tonë të janë, fëmi tonë janë. Po që rrugë të keqe? Një pjesë të tyra që nisi kriminaliteti i prostitucioni, droga, nisi në atë kohë fort, vajzat që dërguan prostituta ishin vajzat e beratit, vajzat e fjerit, i dërguan shokët e vlezrëve të tyre, apo djemë të rritur, uritën vlezrit e vajzave dhe i vranë, këshu nisën e gjitha, e gjithë gjakderdhja, gjakë
Nisi në këtë mënyrë, në mënyrë duket e pabesueshme, po kështu nisi. Pra prandaj unë kam shkëru që të mos harrohen këta. Që shqiptarët i kujtojnë dhe të mësojnë nga kaluarat, por të mësojnë për mirë. Një gjë tjetër që më ka bërë shumë përshtypje në libër është ju tregoni për shkatrimin e ushtrisë shqiptare, që ja dha dërmë 97, realisht ushtrinë shqiptare shkatroi 97. Dhe ne kishim ushtri, ne kishim ushtri, do një ushtri po flas për mjete, po flas për prandaj ju pyeta që si do ishin në këtë kohë. Dhe i kemi urdhra të gjithë, me urdhra Bashkimi Gazetarëve të urdhëroi të merret kaq, të bëhet kaq, se këta i morën në zorën askush mbajti më. Shiko. Shifra impresionuese i quani dhe ju, të dhënat për furnizimet atyre ditëve. 38.000 automatik, 24.000 pushk, të gjitha të shpërndahet, nuk të shpërndahet, thot Gazetarët, komandanti i operacionit, generali i operacionit. Un ju kam kërku të dhëna shumë njerëzve si u shkatruan repartet. Sepse ishte një diçka e pabesueshme, brenda një kohë shumë të shkurtër, u shkatru ushtria jote, u grabitën depot tjerë. Dhe i ruaj edhe sot në arkivin tim. Kam disa 10 letra, që nga Gjirokastra deri në Shkodër, që oficert më kanë përshkru si janë shkatru. Është një ajti skenar. Unë nuk do hynë nëllësi, por në 2017 ish komandanti i përgjithshëm i asaj kohë, ka pranuar një intervistë që u grabitën dy depo në jug, pastaj ne dhamë urdhën të hapen gjitha depot të Shqipëri. Besoj e keni parasysh. Dhe u grabitën dy depo në jug. Dhe për nërmjet tjerave, për të armatos Kosovën, Kosovart, kështu u tha. Pra i ketë shkruar a gjithë. Një skenar është përdorë. Ka të ngjarë, tani me kalimin e kohës, nuk vetëm dokumentat, po dhe mënyra se si keni trajtuar ju, keni kuptuar dokumentat, ka të ngjarë që skenari nuk është shqiptar, dhe më thënë, se ka t'i qka që është e papestushme, si mundet një shqiptar të shkatroj Shqiprinë në këtë? Si mundet shqiptar të shkatroj Shqiprinë? Unë kam thënë që, atë dikon që, këtu kanë fut durët edhe të huajtë. Por pa hynë hosi, sepse unë nuk kam qenë i zanatit kur, thonë, jasaj fushë që di kush si tek, di hosina. Por në jam i binën që këtu kanë fut durët edhe të huajtë. Sepse ti ke gjithë armët praktikisht të sheshit, pastaj, gjithë shka. Më në armët me cilat bëhen vrasje ende, ti i ke të asaj kohë. Po shumë isa ja, i shëf, ato Kalashnikov, të asaj kohë janë, e tjerë, ato pistoletat të të e ku di unë, të asaj periullë janë. Të asaj periullë, këto që kap tani? Këto që nëllë? Këta që të gjonë në redin dumanin, do me thënë. Nuk, po ato përdojnë në armë moderne, sot, me silenciatore, tjerë, tjerë. Por Kalashnikov, e asaj kohë është. Sot jemi 26 maj 2022. Jemi 26 vite më vonë, bas 26 majtë e 96-ës. Gjithë biseta që ne bëjmë duke si surreale, po ta të gjoj një, jo 26 vjeqarë, dhe po ta të gjoj 26 vjeqarë, që në atë kohë ka që... Po dhe një 35 vjeqarë. Po dhe një 35 vjeqarë, i duket, qa po thonë këta, qa janë duke thënë këta, qa është duke thënë kjo? Po kjo zotria, për qa po fletë, për cilin vënd, për cilin kohë, kërën e zogut, nuk arin të kuptaj, që kështë e koha jonë, koha e demokracisë në Shqipëri, koha ku ishtë minister i brëndshëm dhe koha ku shqiptarët kishin plan operacional për të vrarë njëri tjetrin. Dhe njerëzit për cilin plasin, një pjesë e tyre që kanë pasur firmat në atë kohë, kanë firmosur, nuk jetojnë më. Një pjesë e tyre kanë vdekur, një pjesë e tyre janë gjallë, po nuk flasin, besoj. Apo flasin kur flisni ju me një pjesë prej tyre, personalisht. Unë zakonisht nuk hynë këto biseda. Unë takohem si mik, pim kafe, flasim për si tush prirëmi nga e marra, nga e mira. Por shkruara let mesin. Dhe përdorë të shfridzoj, a i që do. A i që do. Sali Berisha, dhe me këto e mbyllim, është personajë më unik i historisë të demokracisë në Shqipëri. Ju e keni takuar dhe njohur në kohërat ndryshme. Në këtë kohë që flasim, ju keni bërë një libër, jeni një ish minister, nuk keni dëshirë të përzijeni për sërinë politike aktive, apo keni? Absolutisht. Nuk keni. Kam shumë vite që, shiko, une kam mëllë
si diplomat. Kam qenë ambasador në Rusi, pastaj ambasador në Çeki. Si rregull, diplomat nuk merren në parti. Edhe unë jam shputë dhe i kam qëndru asaj. Nuk jam marma dhe nuk merë. Dorko, ish presidenti vëndit, ish kryetari i Partisë Demokratike, ish njëriu që drejton të 97-an, praktikisht ishë në kryet të gjithës, është përsëri në kryet Partisë Demokratike dhe por i këthehet të fundos kësa i radhe shtetin e, shtetin e Edi Ramës, si që fundosa komunistët të. Si dhe duket juve kë fakt? Të një është e fështirë me, unë e kam shkruar dhe aty, kam pas marrëdhënie shumë të mirë me Sali Berishën, para 90-s, njërzore, edhe mas 90-s, dhe që është e vërteta, ajo është sjell mirë me mu, si që jam sjell, përveç rastave kur aty i këcente, edhe humte, nuk din të qafliste. Por, marrëdhënie të kemi pas normale. Sigurisht jam çudit, pse ai nuk ka pranu që unë të isha ministër mbrojtje, deri në momentin e fundit, deri kësa Partia Socialiste në përmjet në Migdoklis, i tha që ne nuk paraqesim kandidatur tjetër, për nëse nuk hymë qeveri, dhe vonë kam marrë vesh që kanë nërhy edhe nërkomtartë. Nuk e kam marrë vesh kur. Pse arsyn, nuk e di. Por, kjo që anë, sot, për mendimin tim është i takon vetëm botës shqiptare, vetëm ne. Unë kam punu gjatë jashtë, kam qenë gjitha vendet ish socialiste. Gjitha këto vende kanë ndryshu, pavarësisht se tek ne gjithçka filloi me Rumuja, gjithçka filloi me shkatërime. Gjithçka filloi me terapi shokut, me ato budalleshte asaj kohë, me ta qojmë zero, etjere, etjere. Në vendet tjere nuk u shkatrua zero. Unë kam jetu shumë vite në Prag. Ishi njëherë dë, miqtëmi, pa mërësisht ma qëndrimet politike, po Arbeni Mami dhe Gëncrulli në Prag, dhe unë po ishe ti që me makinë si shofer, i qova të sheshi qëndëror, atë Baslavak në si shqivën, edhe nalë makinë. Edhe i spjegova, shikon edhe. Në atë kohë, këtu më lidhëshin 200.000 njërës. Delte në fund mitingut, Haveli, a i që u bënë president, apo në një tjetër, dhe i thoshte, nesër në punë, mas punë, qëtësisht, më lidhën i këtu. Tani shpërndahun i qëtësisht. Tani dhe tek ne në leku në rëta. Tek ne e thanë pritini, prishini. Të ne shkatroni gjithë shka. Të tregoni këtu, ato lind, hiqi, punë madhe, mbil të ndafil të egrë se ecën. Prishe, digje, fabrikat, gjithë shka, shkatrim, shkatrim. Unë përshamu që kam punu shumë gjatë në ushqimore në Shkodër, jam marrë shumë me vreshtin e shtojit. Ka qenë vreshti maj mirë në Shqipëri, absolut. Shtoj. Në rrush, edhe ne si kishim fabriken që prodhoj është verë. Jo, e beson se për tre dit është shkatru. Është rafshu për tre dit. Po kush e shkatruaj? Njërës dhe që punonin aty? Ju thanë, prishen e si është komunista, si që ju thoshin? Këtë duhet kuptoj, si shkatruaj? Videj, prishen nga inati, se tani ti të punosh aty të dhëmë qik zemra ta bësh, si? Qik emocionale, kur shkojnë Shkodrën, në njëherë shkojnë të vërezat prindve, të mi. Pare në 3-4 vjeqë gjeta një roje. Jënë shtu shumë vërredit ke parasyrë dhe përkërkoshë. A ju afru me shumë njërzë, që kërkoni, thëmë këshu këshu. Që jetë i thëmë, me gjovën të folën, më thotë, i ramë për i duga gjinë. Ishte burri vjetë. E më banë të pa ditu një, që ka kënë të i thëmë? E, mërë birë, thëmë, të ka kënë një vneshtë, thëmë, që... Po kush e shkatru? E, thot, erdhen, ato, thot. E shefat nërtesën atë të hypen atë, se ka qenë një peshorja ku peshoshin makina që delshin, si për ishte tarac. Nga e tarac në tha, që a keni këtë? Ne dhe ta bëjmë që të hynë traktori. Traktori hytë, në fakt. Këtë duhet shkatru se do mjëllim kësho, dhe ne, tha budalej, tha për tre ditë, tha në gjumë ato dhe. E të mashë, dhe ta ikën, pëstaj. Po. Qeku i bardhë. Po, për mena qeku i bardhë, të shumë
Kjo, qa ishte terapia shokut e qa nalja komunizmin zërë, qa nuk nolli në asë një vënd të linjes. Ne ishim rasti vetëm, unik. Pranaj, edhe jemi ka qkishë në se marim vetën. Unë pranaj zjata për dalë të kjo. Pranaj jemi në asë një vënd, gjitha vëndët kanë nërshu absolutisht në asë një vënd të linjes flesë. Se unë i njëfë, se kom jetu në Bulgari gjatë, kom punu në diku 6 vjetë. I njëfë gjitha këto vëndë. Në asë një vënd nuk kanë nërë si Shqipëri. Në asë një vënd. Ati janë kanë nëru parti, kanë nëru drejtus, kanë arë tri, vazhdojnë të vinë tri. Shqipëri, fatkesisht. Disa dunë që nërojnë për sërinë politikë. Në që më najnë pension si puna ime e shokëve të mi. Që për fatë keq jeni në pension, sepse kam përshtypjen ju i dyni më shumë se kur Shqipërisë që tani ka nevojë dikur të kërkonte pajtimin kombëtar, tani të kërkoj pashtimin kombëtar. Ne kemi nevojë të gjejmë paqe. Jemi në kërkim të saj. Kështu që për ju ka nevojë kjo kohë përsëri. Faleminderit që keni bërë këtë libër. Faleminderit. Faleminderit edhe për intervistën, kënaqësi. Faleminderit. Ishim bashkë me Zotin Shaqir Vukaj në 26 maj, 26 vite më vonë, pas një maj të përqakur, në një maj tjetër, në një maj komplet ndryshe, por shkruajmë, kujtojmë që të mos harojmë, sepse çdo gjë që harohet përsëritet. Për të mos thënë që koha në cilën po flasim, sado që në Shqipëri është ndryshe, në botë është thënë me fjalët që tha tani në forumin botëror Sorosi, bota është në fillimin e luftës së tretë botërore, një luftë e cila do e vrasë, e varrosë qytetërimin tonë. E mbyllim këtu, duke kujtuar që na bën mirë të lexojmë. Faleminderit, i takojmë përsëri të ardhshme.